شروع یکتا بله سری دی تو ماله تشبیر دی اکردوی ها نیر شیست سی کم بانا تا چرون دیتورا کتی بابای تا شدروار فمی Shërimi qoftë pi buzën time si ilaç dhe pusja ime i shoftë të gjitha dëmet e dhunshme që të kanë bërë dy motrat e mija edhe si kur mos të ishe për një tyre për flokët e bardha të të kishe ndem shuri e lijet kjo fityr të përbalet me stuhi në mes të katër rrugëve edhe qeni armiku tim po të më kishte kafshuar Atër natër e beshi do kishte fjetur pranësjari ti. Dhe jo më ti. Opa. Sjo. Hajde. Sjo. Sjo të dorën të ndë dhe më beko. Kërdekja jote Nuk pëm një Ti nuk je i shenjt Që me qërtan kështu Nuk jam e marë. Këto flokë që shkullë, e di që janë të mjetë. E di që jam Kostanca. Gjefër ishte im shoqë. Artur Iri ishte im birë. Tullë. E kumë. Nuk jam e marrë. Të donë të zotë të isha vërtet. Mundja. Se ke i denë që farë dhimbje është të harroja. Më prediko ti në një doktrinë që të më të shmendë priftë. E kanë për të shpahur shenëtorë. Sepse nuk jam e tërë. Por e s'fitritu, në dhimbja. Arsyeja e plot. Mi e plot arsyeja. Pse? Edhe si. Ta qliroj vetëm me këto brenda. Më mëson. Ta varë. Ose ta vras vetëm. Dhimbja mbush vendin e zbrazët të të mbiri shtrijet në shtratë të ti ecën përdore me mua në pamin e djallë fletë më fletë në zërin e ti Bush, formën e robave të ti, të varën e të dhërëpë.
Δεν πια μ' ακουτών διάλει. Τζίθ κόλας. Τζίθ σκά. Σωτ μου σιέμε μάρμο, μύρ. Σωτ πάκου αρστού το ταχαρούια την μύρ. Nga që pëndurie, një pirë gërrecka është të të quaja fëmi. Për ja qësi. Okay. Shumë qartë. Shumë thellë. Andej katastrofën nëse cilës plagë në gjithë. Të fatit të tërbuar. Apo të rëmbesh armët kundër një deti plot derdë dhe të përpiqesh për t'i përballuar. Të ftesësh. Të flesh jo më. Dhe na të gjumë t'i apësh fund në dhimbjeve të zemrës dhe dhe mirat traumave që në këta jetë trupi për natyres të rashkon. Sa e të shërruhësh më shënë tretje t'jo. Ndoshta të ndërrosh këtu shalli. Se qëndra mund vinë atë gjumë të vdekjes. Shpirti është i shveshur nga trupi vdekshëm. Na bënd të ngurojmë. Ja pse pranojmë jetën e gjatë me mjerime. Kush ndryshe të dëronte përputhje, shikullimin e kohës. Dhunën e diktatorit. Arrogancën e pushtetarit. Dhimbjen e dashurisë është përfillur. Nëse paqja mund të jetë në prehën e vdekjes, me një goditje të thikës, kush do duron të barët e halleve? Një jetë të gjatë e me rëngime. Përvecë nga të merit pa njërës pas vdekjes. Ajo tokë nga shtegu i se cilës asë një shtektar nuk dhehet. Në e step vullneti. Për
lepra nem më mirë. Të ligat që kemi. Se sa të shkojmë drejt të ligave që nuk i njohim. Kështu. Tërgjegja në bëndë gjithë Afrika të sëpë. Oh. Që më ndjenë dritur, është përmbysur këtu. Abortari, luftëtari, i diduri, syri, gjuha, shpata, shpresa e së armës, trëndafili i shtetit të bukur, pasqyra e modës, shëmbulli i kulturës, më i mençur i të mençurve, krejt i marë fund. Dhe unë, ndër vajzat fisnike jam më e mira, që shijova mjaltin dhe muzikën e premtimeve të ti. E shoh tani këtë djalë të pashoq, në lulën e rinis, flasë për të qartë, si këmban e krisur e ngjirur, shpartaluar nga marrëzia dhe ekstaza. Mira unë, mirë sytë e mi, që e kam parë si e kam parë, dhe shë, si që shë, tani.